Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Haxhinasto ka inspektuar sot punimet e nisura për vendosjen e sinjalistikës në segmentin rrugor Maminas-Kashar, pjesë e autostradës Tiranë-Durrës. Puna e nisur konsiston në vendosjen e tabelave sinjalizuese me emërtimin e qendrave të banuara dhe udhëzuese për drejtimin e rrugëve lidhëse të autostradës me komunat dhe plazhet e zonës, si dhe në vendosjen e një sër elementësh të tjerë të sigurisë rrugore, si element fosforeshent në pjesën e trafik darses apo dhe në pjesët mbrojtëse metalik anës rrugës. Investim ky që ka vlerën e 160 milion lekëve akorduar nga buxheti i shtetit dhe që do të rrisë ndjeshëm sigurinë rrugore në këtë aks. Inspektimi i sotëm është shikojmë se si po ecin punimet për vendosjen e sinjalistikës në një segment nga më dinamikët, do të thoja, të rrjetit tonë rrugor, segmenti midis Kasharit dhe Durrësit. Është një projekt që duhet përfundoi brenda 2 muajsh. Është një investim prej 165 milion lekë të reja dhe ka parasysh disa elementë që do arrisin ndjeshëm standardin e sinjalistikës dhe të sigurisë në këtë rrugë. Vetëm gjatë vitit 2014 ne kemi tejkaluar objektivin ton për ulje 20% të aksidenteve dhe këshmëritë dhe aksidente të rënda dhe do të vazhdojmë me këto ritme edhe për vitin 2015. Mëtej, Ministri Haxhinasto u shpreh se gjatë këtij viti do të punohet për përmirësimin e kuadrit ligjor që ka të bëjë me rritjen e sigurisë rrugore në vendin tonë.